Refugjatët në kufirin turko-grek përbëjnë një krizë të re potenciale me të cilën mund të përballet Europa. Marrëveshja së nënshkruar në 2016 mes Bashkimit Evropian dhe Turqisë po i vjen fundi, konsideron eksperti i sigurisë, paqes internacionale dhe të drejtave të njeriut, Donika Emini. Tendenca e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan për t'i lëshuar emigrantët drejt Evropës, sipas saj, është një formë për të treguar se ka ardhur koha për një marrëveshje të re ose BE-ja të merret më seriozisht me Turqinë. Kjo ka ndodhur për shkak që BE, domethënë përveç investimi 6 milion euro për, domethënë, gjendjen e refugjatëve në Turqi, nuk e kanë respektuar marrëveshjen që i bie të jap liberalizimin e vizave për Turqinë, e dyta të bëjë një progres pozitiv në raport me antarësimin e Turqisë në BE. Këto dy të fundit nuk kanë ndodhur. Drejtuesja e Civikos shton se BE-ja e sotme nuk është e njëjta si ajo e 2016-s, sepse tani mungon leadershipi i fortë i dikurshëm. Një gjë të ngjashme e thotë edhe nënkryetari i Iniciativës Evropiane për Stabilitet, Christoph Bender, i cili e quan cinike dhe të papranueshme taktikën e Erdoganit për të sjellë mira refugjat në kufirin grek, me premtimin e rrejshëm se kufiri është i hapur. Megjithatë, i jep të drejtë frustrimit turk për shkak se Europa s'ka mbajtur premtimin e saj, ndërsa edhe parat e ndara në 2016 nga BE-ja u harxhuan dhe duheshin mjete të reja për të mbajtur situatën. Bashkimi Evropian nuk e ka menaxhuar këto 4-5 muajt e fundit që qartë i thotë Turqisë që po, ne me patjetër do të vazhdojmë të mbështesim financiarisht qendrimin e refugjatëve në Turqi. Kështu që e vetmja gjë që Bashkimi Evropian bëri ndaj marrëveshjes me Turqinë ishte se i tha, e di çfarë, edhe ne po ndalojmë së bëri këtë. Andaj unë mendoj se niveli i frustrimit turk është i kuptueshëm. Situata aktuale me raportet BE-Turqi dhe kriza në kufirin turko-grek sipas Donika Eminit po na çon në një krizë të re që BE-ja s'do të mund ta zgjidhë në mënyrë efektive. BE-ja nuk është më ajo e politikave të dyerve të hapura, andaj sipas saj ka rrezik që refugjatët të ngecin në vendet e Ballkanit që realisht s'kan kapacitete për të menaxhuar një situatë të tillë. Solucioni është që BE-ja ta zgjidhë çështjen gjeopolitikisht në lindje e të mos përballet vetëm me pasojat. Në rregull, me refugjat mundemi, edhe disa valë të tjera me i rehatu mirë, po ky proces veç ka me lodh BE-n, e cila nuk ka me pas kapacitet me i prit gjithë këta refugjat. Kështu që më me rëndësi për BE-n është tashmë këtë problem në mënyrë gjeopolitike të involvohet më shumë politikisht në zgjidhjen e problemit në mënyrë që këta njerëz të rrinë në rajonet e veta. Këto dhe mendime të tjera mbi krizën e migranteve u nda në forumin Think Tank në Shkup, të organizuar në kuadër të kryesimit të përbashkët të Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë me procesin e Berlinit.